kuptimin e fjalimit, nisi edhe aksioni. Molotovët filluan të hidheshin në drejtim të kryeministrisë, ndërsa Berisha vijonte të valviste flamurin kombëtar në podiumin e protestës. Forcat e policisë këtë herë kishin marrë instruktazh të ri. Reagimi ndaj Molotovit nuk ishte vetëm me gaz lotësiedhës dhe makinën ujëheqëse, por edhe me ndalimin e menjëhershëm të grupit të zjarrit të PD-s. Drejtori i ri i policisë kishte ardhur me strategji të re dhe brenda pak minutash u bë shpërndarja e turmës, por edhe arrestimi në flagrancë personave që kishin Molotov. Vëllezër dhe motra, duke pa ndërhyrën përpara të policisë, e zhvendosim protestën tonë tek parlamenti. Teksa një pjesë e demokratëve postoi drejt godinës së parlamentit, disa të tjerë kërkuan të qëndronin në kryeministri. Duke kërkuar nga policia lirimin e simpatizantëve të ndaluar, por si përgjigje morën reagimin e uniformave blu. Luciano Bocci dhe Aulon Kalaja u transportuan me urgjencë, një drejt QSUT-s dhe tjetri drejt spitalit të traumës. Pjesa tjetër e demokratëve që kishin vijuar marshimin u përballën me kordonin e policisë pranë xhamisë së namazgjas. Pakte demonstrative të Molotovit, përplasja me blut, ishte trup më trup, dhe spraj djegës si përdorur nga policia, filloi të lëndonte deputetët demokrat. Klevis Balliu nis me urgjencë drejt spitalit universitar Nën Tereza, ndërsa Flamur Noka i kaloi pasojat ulur në tokë. Me lëndimin e deputetëve, Berisha e kuptoi se protesta nuk mund të vijonte më dhe i mblodhi të tijet në parti për të përcjellë mesazhin e fundit.